Ju përshëndet nga lajmet e orës 15 këtu në Top Channel, në vim dhe të ndiqni. Me urdhër të SPAK janë sekuestruar llogarit bankare dhe aksionet e personave të përfshirë në abuzimin me fondet e Bashkimit Evropian. Për atë u sekuestruan ish-ministrit Ilir Beqaj dhe 5 bashkëpunëtorëve të tij. Një grua në Prishtinë është autore e vrasjes së kunatit të saj. Ngjarja ka ndodhur në lagjen e Trimave dhe mësohet se shkak ishin problemet në familje. Autoria e vrasjes është vedorzuar në polici. Në shtator nis funksionimin kampi i refugjatëve në Shëngjin dhe në Gjadër që do të operohet nga Italia, por ndërkohë organizata OKB për refugjatët bëri të ditur se UNHCR do të monitorojë zbatimin e marrëveshjes. Mëngjesin e sotëm në Moskë ishte shumë panik sepse Ukraina ndërmori një sulm me dron kundër kryeqytetit rus. 10 dronë u rrëzuan në Moskë nga mbrojtja ajrore, 45 dronë gjithsej në të gjithë Rusinë. Përpjekjet për një armë pushim në Gaza përfunduan me dështim. Blinken u kthye duar bosh nga lindja e mesme, ndërsa mësohet se Izraeli kishte pranuar marrëveshjen, por nuk ishte dritë jeshile nga Hamasi. UEFA ka habitur të gjithë me vendimin për të lejuar një kompani britanike të basteve që të jenë sponsor të Champions League. Në disa vende, reklamimi i basteve është ndaluar dhe kjo industri është akuzuar për fiksim të ndeshjeve. Shënda një hapas hapi zhvillimet kryesore deri në këto momente. Me urdhër të SPAK janë sekuestruar llogarit bankare dhe aksionet e personave të përfshirë në abuzimin me fondet e Bashkimit Evropian. Para aty u sekuestruan ish-ministrit Ilir Beqaj dhe 5 bashkëpunëtorëve të tij. Ndjekim Doriana Besat. Rreth 2 muaj pas arrestimit të ish-ministrit të shëndetësisë Ilir Beqaj, prokuroria e posaçme ka sekuestruar pasuritë të tij dhe të 5 bashkëpunëtorëve, të cilët ranë në pranga pas abuzimeve me fondet e Bashkimit Evropian në agjencinë SASPAK. Mes pasurive të sekuestruara janë 3 llogari bankare, 3 automjete, si dhe 19% të aksioneve në kompaninë Albania Food. Llogaritë bankare në emër të Beqajt, Ermal Kurtulajt, Bjonaziajit, Bledar Lekës, Gazmend Haxhis dhe Elton Martinit, të cilat janë sekuestruar, kapin vlerën e rreth 21 milion lekve. Ndërsa automjetet janë në pronësi të Kurtulajt dhe të Elton Marinit. Ish-ministri i shëndetësisë dhe ish-drejtori i përgjithshëm i SASPAK u arestua më 4 korrik për korrupsion, fshehje pasurie, mashtrim dhe shkelje të barazisë në tendra për shkak të detyrës që ka mbajtur si drejtori i përgjithshëm i SASPAK. Përmes kësaj agjencie, prokuroria e posaçme dyshon se ish funksionari bashkë me koordinatorin Kurtulaj dhe 4 personat të tjerë abuzuan me fondet e Bashkimit Evropian duke tjetërsuar destinacionin e tyre. Një grua në Prishtinë është autore e vrasjes së kunatit të saj. Ngjarja ka ndodhur në lagjen e Trimave dhe mësohet se shkak ishin problemet në familje. Autoria e vrasjes është vedorzuar në polici. Të martën broma, një grua 56 vjeqare ka vrar kunatin e saj në lagjën Kodra e Trimave në Prishtinë. Si pas prokurorisë themelore të Prishtinës, deri të vrasja erdhi për shkak të problemeve familjare, e po ashtu e dyshuara është vedorzuar në polici. Nga kjo institucion bëjnë me dje që e dyshuara është në mbajtje për 48 ore si pas afateve ligjore, do të bëhet edhe kërkesa për caktimin e masës së sigurisë. Ndërkohë, policia e Kosovës ka njoftuar se në vendin e ngjarjes kanë sekuestruar 10 gzhoja plumbash, 4 preda, 3 karikator dhe 7 fishek, e po ashtu edhe armën me të cilën dyshohet se është kryer vrasja. Mësohet se 56 vjeçaria kishte blerë armën dhe ishte në proces të marrjes së lejes për posedim. Disa familjarë që nuk kanë dashur të identifikohen duke thënë se nuk kanë pasur probleme në familje, kanë shtuar se askush prej rrethit të ngushtë të dyshuarës nuk ishte në DNI për armën që e njëjta posedonte. Ata kanë shtuar se shtëpinë me dy hyrje ndanin e dyshuara dhe viktima dhe në momentin e vrasjes 56 vjeçaria ishte me njërin nga djemtë të saj dhe kunatin, mbi të cilin shtiu me armë zjarri duke e lënë të vdekur. Viktima është Xhevdet Millaku, zyrtar publik në institucionet e Kosovës. Ai ka punuar në panelin zgjedhor për ankesa dhe parashtresa. Për Top Channel, Leonita Bajrami, Prishtinë. Një person humbi jetën në rrugën dytësore në rrugën Durrës Kavaj. Ai është goditur nga një automjet që as nuk ka ndaluar. Pamjet e kamerave të sigurisë kapin 2 mjete të bardha pas aksidentit, por autori ende nuk është identifikuar.
Një aksident tragjik ndodhi në orët e para të mëngjesit të kësaj të mërkurë në rrugën bytësore Plepa Kadhaj në zonën e shkëmbit të Kadhajës, ku një këmbësor humbi jetën si pasojë përplasjes nga një automjet i cili u largua me shpejtësi nga vendi i ngjarjes. Pamjet e siguruara nga kamerat e bizneseve përgjatë rrugës tregojnë dy automjete që shfaqen njëri pas tjetrit pak çaste pas ndodhjes së aksidentit. Njëri prej tyre, një automjet i bardh tip Benz E-klas, ka dëmtime në pjesën e përparme, duke rritur dyshimet mbi përfshirjen e tij në aksident. Policia po vijon hetimet për të identifikuar dhe arrestuar drejtuesin e automjetit, i cili u largua nga vendi i ngjarjes pa i dhënë ndihmën e parë viktimës, një 63 vjeçar me origjinë nga Skrapari dhe që banonte me qira në Durrës. Rruga dytësore Plepa Kadhaj është një nga arteriet më të populluara të Bregdetit të Durrësit, por trotuaret e pakta, mungesa e ndriçimit dhe shpejtësia e automjeteve e bën atë një zonë me rrezik të lartë për këmbësorët, qofshin ata pushues apo banor të zonës. Hetimet e mëtejshme po kryhen për të zbardhur plotësisht rrethanat e kësaj ngjarje të rënd rrugore. Ndërkaq, nga muaji maj deri më tani, në territorin e rajonit të Durrësit janë regjistruar 17 aksidente ku kanë humbur jetën 9 persona dhe janë lënduar disa të tjerë. Tre persona të kërkuar për krime të ndryshme janë ekstraduar së fundmi. Dy janë të kapur në Greqi, ndërsa i treti është ekstraduar nga Abu Dhabi. Ka marrë fund arratia gati 2 vjeçare e Firdeus Berberit, i cili u arrestua dhe u ekstradua nga Greqia drejt vendit ton, ku do të përballet me drejtsinë shqiptare për veprat penale vrasje me dashi e mbetur në tentativë e kryer në bashkëpunim, mbajtje pa leje e armëve, si dhe prishja e qetësisë publike. Në prill të vitit 2022, Firdeus Berberi në bashkëpunim me Griselda Maxharin ka plagosur me armë zjarri Joan Muçllarin. Ky ishte sulmi i dytë ndaj djalit të biznesmenit pasi më herët në vitin 2020 u qëllua me mbi 100 plumba Hotel Voloreka, ku pati vetëm dëme materiale. Hetimet më vonë zbulua se pas këtij sulmi fshihej grupi i Laert Argjis. Po nga Greqia këtë mëngjes u ekstradua dhe Kujtim Demiri, i cili është dënuar nga drejtësia shqiptare me 15 vite burgim me akuzën e trafikimit të një të mituri me qëllim shfrytëzimin e tij për lypje. Ndërsa nga Abu Dhabi u ekstradua Erlin Çekaj, i cili akuzohet për mashtrim në formë të grupit të strukturuar kriminal. Ai drejtonte një call center në Shqipëri, që ishte pjesë e një rjeti të krimit të organizuar që shfrytëzonin platformat mashtruese, duke futur në grask qindra persona nga vendet e Bashkimit Evropian, duke u shkaktuar atyre dëme në miliona euro. Hetimet që zbuluan këtë skem nisën në vitin 2021 nga disa vende si Spanja, Gjermania, Suedia, Finlanda, Letonia, Ukraina, Gjorgjia dhe Shqipëria në koordinim me Eurojust. Prokuroria e posaçme ka mbyllur hetimet për grupin prej 23 personash, të cilët akuzohen për kultivimin e 32.000 rrënjëve kanabis në malësi të madhe, si dhe u gjetën 332 kg kanabis në proces për punimi. Të pandehurit, mes të cilëve 12 janë gra, akuzohen për kultivim të bimëve narkotike, kryer në formën e bashkëpunimit të posaçëm, atë të grupit të strukturuar kriminal. Rasti i parë zbuluar në qershor të vitit 2022, në fshatin Vallas të Oblikut, ku zbuluan 32.000 rrënjë kanabis. Si pas prokurorisë, organizatori kultivimit të drogës në Oblik është shtetasi Arjan Popa. Episodi i dytë që është hetuar dhe dërguar për gjykim nga SPAK është i shtatorit të vitit 2022, në fshatin Blera Mbardhaj. Në banesën e vëllezërve Pjetër dhe Roland Gjoni, është gjetur një serë improvizuar me plasmas, brenda së cilës u konstatuan disa shtetase duke punuar me lëndë narkotike. Si organizatori kësaj vendpritarie të kundërlishme, është akuzuar shtetasi Pjetër Gjoni. Zëvendës kryeministri Belinda Balluku ka inspektuar punimet për ndërtimin e tunelit të Murrizit, pjesë e rrugës së Arbit. Kjo është një nga veprat më të vështira, ndërsa janë realizuar 87% e punimeve. Balluku thotë se po punohet shpejt për ta përfunduar brenda vitit. Ndjekim Muhammed Veliu. Tuneli Murrizit është një pjesë e rëndësishme e rrugës së Arbit, nga ku ndërtuesit janë duke përballur me vështirësi si pasojë e strukturës gjeologjike. Me gjitha të janë realizuar dherim tani 87% dhe volumit punimeve,
të cilat u pan nga zëvendës kryeministra një herazi, ministra e infrastrukturës Belinda Balluku. Këto 400 metra të fundit, të cilat kanë një proces me të vërtet shumë kompleks. Deri më sot janë futur 7000 ton hekur. Vetëm hekuri i armimit. Vetëm tub hekuri. Ky është gjunaz, beton armëdhëm, beton i armuar, e gjitha. Ne kemi thënë tashmë që nuk japim më fat kohore për murizin, pasi sido që të jetë ja prezenta ujit nga këto, sido që të jetë koha ka treguar që kjo gjeologji është e paparashikueshme. Kështu që unë shpresoj shumë që ky tunel si përfundim dhe kurorëzim i kësaj vepre, pra i të gjithë rrugës së Arprit, të mbyllet brenda vitit 2024 dhe me gjasa duket sikur gjërat po ecin, megjithatë edhe pak sepse na ka ndodhur shpesh herë që të kemi elemente surprize. Do të kemi edhe pak fat. Nuk do të deshim që krijonim duke folur pra për afatet, krijonim një problematik tjetër. Përfundimi i këtij tuneli merr rëndësi jo vetëm për banorët e zonës, por edhe për fqinjet tanë në Maqedoninë e Veriut. Dibra ka shumë të rëndësishme këtë rrugë, po jo vetëm Dibra, pasi sot e gjithë krajina e Matit gjithashtu është duke zhvilluar nga ana e agroturizmit dhe nga ana e njësive të tjera industriale. Duhet të thënë që është një akses për në dy pika kufitare me Maqedoninë e Veriut dhe sigurisht është një nga rrugët më të rëndësishme që lidh kryeqytetin. Tuneli Murrizit ka një gjatësi prej 3.78 kilometra dhe përbëhet nga dy tuba i trafikut dhe i emergjencës. Në muajin shtator, 300 familje që mbetën të pastreha në lagjen Kombinat në Tiranë do të strehohen në shtëpi të re. Kryebashkia Erion Veliaj, duke folur për këtë proces, kritikoi edhe vonesat që janë shkaktuar projekteve të bashkisë si dhe rindërtimit nga bllokimet që bëjnë gjyqtarët e gjykatës administrative. 300 familjeve që tërmeti 26 nëntorit u shkatëroi shtëpi në zonën e Kombinatit, në shtator do të kenë çelësat e shtëpive të reja. Sot është një ditë e bekuar sepse ne kalojmë nga 5 vite ku thoshim mirë ata që humbën shtëpitë e tërmetit, ku sot fillojmë dhe themi lumë ata që do marrin këto shtëpi të reja. Kreu i bashkisë tha se do të ndiqet e njëjta metodë në hedhjen e shortit si në rastin e banesave në zonën e 5 Majit. Ai sigroi se pavarësisht betejave penguese në përgjigje nga partitë politike dhe problematikat e hasura në bllokimin e punimeve, Bashkia e Tiranës nuk e ka ndalur asnjëherë punën. Sigurisht e lajm të mirë mund ta kishim pasur më shpejt, nëse ne nuk do të kishim pasur problematikat që kemi hasur këtu me bllokimin e punimeve. Partitë që na kanë çuar në gjykatë, ndërkohë vet nuk ekzistojnë sot. Vet kanë ndruar emrin e vet janë bërë copë çik. Kreu i bashkisë u drejtoi një thirrje publike institucioneve gjyqësore që të bashkëpunojnë në të mirë të interesit publik. Po mbarojnë pallatet këtu, ndërkohë te një seksion tjetër kemi filluar sepse një gjyqtar ka dhënë një mas bllokimi. Thirrja për gjithë gjyqtarët është kur t'ju vi për shtëpinë time, kur t'ju vi për shtëpinë time, bëni politikë sa doni dhe merruni me partitë sa doni. Po për sa kohë që kryetari i bashkisë ju vjen për interesin publik, për çerdhe, për kopshte, për shkolla, për pallatet e ndërtimit, keni pak ndërgjegje. Në zonën ku po ndërtohen banesat e reja në Kombinat janë parashikuar objekte banimi 6 dhe 8 katëshe. Zona do të ketë sheshe urbane ndërthurur me banesa pedonale dhe rrugë për bicikleta. Në shtator nis funksionimin kampi i refugjatëve në Shëngjin dhe në Gjadër, që do të operohet nga Italia, por ndërkohë, organizata OKB për refugjatët bëri të ditur se UNHCR do të monitorojë zbatimin e marrëveshjes. Organizata OKB-s për mbrojtjen e refugjatëve UNHCR njoftoi se do të mbikëqyrë zbatimin e marrëveshjes mes Shqipërisë dhe Italisë për transferimin e emigrantëve në kampet në territorin shqiptar. Këtë e pohoi zëdhënësja e UNHCR-s Luis Donovan për Agjencinë Gjermane të Lajmeve KNA. Italia planifikon të sjellë emigrantët e parë duke nisur nga shtatori, si për të fashitur shqetësimet e ngritura ndaj ujdis UNHCR-ja, siç pohoi Donovan. Planifikon një prani 3 mujore të saj për të siguruar se do të garantohen të drejtat dhe digniteti personave të prekur. Roli i këtij organizmi do të jetë kryesisht vëzhgues, por edhe këshillues. Në fokus të tij janë jo vetëm e drejta për azil, por edhe respektimi të drejtave të njerëzit dhe një proces i drejtë për personat që kanë nevojë për mbrojtje. Në fund të vëzhgimit, organizata OKB-s do të paraqesë propozimet e saj të përmirësimit tek qeveria italiane dhe siç thot aktorë të tjerë të interesuar. Ndërkohë në raportin e fundit organizata ndërkombëtare për emigrimin flet për një rënje të ndjeshme këto muaj të numrit të emigrantëve që shkojnë me varka në Itali.
Shifra rezulton të jetë 63% më e ulët se një vit më parë. Autoritetet e sigurisë në BE paralajmërojnë sidoqoftë se emigrantët po gjenë rrugë të reja për të hyrë ilegalisht në vendet e bllokut evropian. Kështu është vënë re një rritje e ndjeshme e kërkesave për azil në aeroportin e Madridit Barajas, duket se shumë të rinj prenotojnë bileta nga qyteti marokeni Casablancës për në Amerikën Jugore dhe e përdorin tranzitin në Madrid për të grisur pasaportat dhe për të kërkuar azil. Qeveria e Re Britanike ka njoftuar disa masa të reja për të luftuar emigracionin ilegal, siç janë një shtim të madh të fluturimeve për rikthimin e emigrantëve në vende të ndryshme nga vinë dhe atyre që nuk kanë më të drejtë qëndrimin në Britani. Në planet e reja përfshihen edhe 100 oficerë të inteligjencës për të pasur si objektiv grupet e trafikantëve të qenieve njerëzore. Por a nuk gjan kjo një muzikë e vjetër për veshët e britanikëve e luajtur edhe nga qeveritë më parshme? Nga Londra njofton korrespondenti Top Channel, Arben Manaj. Që për para zgjedhjeve të fundit, kur fituan laburistët e opozitës, nuk është se kishte ndonjë dallim thelbësor në politikën e emigracionit nga aspirantët e ri të pushtetit të kryeministrit aktual Sir Keir Starmer. Masat e fundit dukshëm tingëllojnë një muzikë vjetër e një avazi të vjetër për veshët e opinionit publik britanik, edhe pse objektivat duken ambicioze. Timi i madh i fluturimeve pas marrëveshjeve të rikthimit me vende si Vietnami, që kishte numrin më të lartë të ardhurve me gomone në përlamansh, apo Bangladeshin, Indin, Pakistanin, Nigerin, Gjergjin, Serbin, pas marveshjes me Shqiprinë në 2012, ngre pik pyetje për rikthimin në vende si Afganistani, Iraku, Siria, Eritrea e kështu me radhë, që janë në numra mjaft të lartë, ku është e paimagjinueshme për momentin ndonjë marveshje riadhësime për shkak të regjimeve. Që nga ardhja në pushtet e laburistëve në Korik, 5.720 emigrant kanë mbritur me gomone dhe 800 sa vetëm në 2-3 ditë e fundit, dhe shifra ka kaluar 19.000 syresh që nga fillimi i 2024-s. Ndër planet e reja të home office janë edhe rekrutimi 100 oficerëve të rinj të inteligjencës për të luftuar grupet e trafikimit të qenieve njerëzore me gomone përmes ngushticës së Lamanshit, apo edhe gjoba deri në 60.000 sterlina për çdo punëtor ilegal, për punëdhënësit dhe dënimi deri në 5 vjet burg për ta. Sado që të riadhësojnë dhe kurdo që të ndodhin këto rikthime, numrat tek kalojnë faktikisht nga ardhjet në një vit. Pa përfshirë këtu shifrat e larta të emigrantëve ilegal, të ardhurat ndër vitet e fundit me shtyrë dhe shumë shqiptar, të cilët faktikisht po vinë në Britani së fundmi në numra në rritje me gomone përmes Lamanshit, pas një rënje drastike vitin e kaluar të numrit të tyre. Pas Brexitit, duket e pamundur për momentin si një nën produkt i asaj vote, një marrëveshje e re e Britanisë me Bashkimin Evropian për pranimin dhe rikthimin e migrantëve të ardhur këto vite nga kontinenti evropian. Ndërkohë, duket po aq e pamundur, siç tregojnë provat, se emigrantët e ardhur do ndalojnë së ardhuri, qoftë edhe në numra më të vegjël, siç shpresohet. Kështu kanë shpresuar dhe qeveritë më pashme britanike dhe kanë dështuar. Mbetet shihet në muaj dhe vitet ardhshme nëse qeveria e re laboriste do të jetë më efektive sesa konservatorët, apo do vazhdoj të fajsoj trashgimin e tyre si që ndodh jo rral në politikë nëse dështojnë edhe ata. Arben Manaj, Top Channel, Londër. Mëngjesin e sotëm në Moskë ishte shumë panik sepse Ukraina ndërmori një sulm me dron kundër kryeqytetit rus. 10 dron u rrëzuan në Moskë nga mbrojtja ajrore, 45 dron gjithsej në të gjithë Rusinë. Ukraina po merr zemër nga vazhdimi i avancimit në Kursk. Në një lëvizje të guximshme mëngjesin e sotëm, dronët e Kievit shënjestruan Moskën në njërin prej sulmeve më të mëdha të këtij lloji ndaj kryeqytetit rus. Kreu i Bashkisë së Moskës, Sergei Sobyanin, pohoi se në orët e para të ditës mbrojtja ajrore ruse ka rrëzuar 10 dron. Kjo është një nga përpjekjet më të mëdha ndonjëherë për të sulmuar Moskën me dron, shkroi Sobyanin, duke shtuar se nuk ka pasur sidoqoftë raporte për viktima apo dëme materiale. Ministria Ruse e Mbrojtjes thot sa kaq se sistemet e saj anti-ajrore kanë rrëzuar 45 dron Ukrainës. 11 dron sipas kësaj ministrie ranë mbi rajonin e Moskës, 23 mbi Bryansk, 6 në Belgorod, 3 mbi rajonin Kaluga dhe 2 në Kursk. Ukraina vet nuk ka bërë ende asnjë koment mbi këtë episod. Kievi befasoi në 6 gusht me inkursionin e papritur në rajonin rus të Kurskut, që e gjeti Rusin të papërgatitur. Që prej fillimit të sulmit Ukrainas atje, ushtria e Kievit ka marrë nën kontroll një territor rus prej 1250 kilometra shkatror dhe 92 vend banime, e pohuar kjo nga presidenti Volodymyr Zelensky.
Përpjekjet për një armë pushim në Gaza përfunduan me dështim. Blinken nuk thye duar bosh nga lindja mesme, ndërsa mësohet se Izraeli kishte pranuar marrëveshjen, por nuk ishte dritë jeshile nga Hamasi. Edhe përpjekja e fundit për arritjen e një marrëveshje armë pushimi në Gaza përfundoi në dështim. Sekretari amerikan i shtetit Antony Blinken e mbylli vizitën e tij të 9-të në lindjen e mesme, që nga fillimi i konfliktit në këtë territor pa e siguruar dot ujdinë e shumë dëshiruar. Pas takimeve në Egjipt dhe Katar, të cilët janë dhe dy vendet e tjera të përfshira në përpjekjet intensive të negocimit, kreu i diplomacisë amerikane pohoi se Izraeli kishte pranuar propozimin që synonte kapërcimin e pengesave të fundit për marrëveshjen me Hamasin, por nuk pati një dritë jeshile nga grupi militant, dhe tani vëmendja do të jetë tek përpjekjet për të siguruar okejin e tij që të dyja palët të bien dakord mbi detajet kryesore të zbatimit të marrëveshjes. Mesazhi ynë është i thjeshtë, është i qartë dhe është urgjente. Duhet të finalizojmë një marrëveshje për armë pushimin dhe për lirimin e pengjeve dhe kjo duhet të bëhet tani. Elementi i kohës është thelbësor. Shubaja po insiston akoma edhe më shumë tani në vulosjen e një ujdie, mes frikës se vrasjet e kohëve të fundit të liderëve militantë Hamasit dhe Hezbollahut në Iran dhe Liban, të cilat janë atribuar Izraelit, mund të shkaktojnë një zgjerim të konfliktit, pasi si Irani ashtu dhe Hezbollahu janë betuar për hakmarrje. Ende nuk ka shumë detaje lidhur me propozimin e ri të paraqitur nga SBA-ja, Egjipti dhe Katari, por Blinken u shpreh se ai është mjaft i qartë lidhur me fazat e tërheqjes izraelite nga Gaza dhe se ku do të bëhet ajo. Hamasi më herët e cilsoi propozimin e fundit si një përmbysje të asaj për të cilën kishte rënë dakord dhe akuzoi Washingtonin se ka pranuar kushte të reja nga shteti hebrej. Michelle dhe Barack Obama janë deklaruar në mbështetje të kandidatës demokrate Kamala Harris për zgjedhjet presidenciale, duke thënë se është një kapitull i ri për Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Mbështesë në një kapitull të ri. Barack dhe Michelle Obama u ngjitën në podiumin e Konventës Demokrate me thirrje drejtuar amerikanëve për të përkrahur Kamala Harris në zgjedhjet presidenciale të 5 nëntorit. Ish presidenti i Shteteve të Bashkuara dhe ish zonja e parë elektrizuan sallën, edhe pse paralajmëruan sidoqoftë se gara ka për të qenë mjaft e ashpër. Amerika është gati për një kapitull të ri. Amerika është gati për një histori më të mirë. Ne jemi gati për Kamala Harris presidente dhe Kamala Harris është gati për këtë post. Por duhet ta dini se ka për të qenë një betejë fortë. Ne duhet të dalim në votime në nivele të tilla që të fshin çdo dyshim. Ne duhet të mposhtim çdo përpjekje për të na shtypur. Orientimi i vëmendjes drejt 76 ditëve të fundit të fushatës për zgjedhjet presidenciale pason mbrëmjen e parë të Konventës Demokrate të projektuar si një përshëndetje për ish presidentin Joe Biden, i cili u prit nga delegatët si hero për të rrëqen nga gara për t'i dhënë kështu mundësinë Harrisit që të kandidojë. Nëse fiton, Kamala Harris do të bëhet presidentja e parë grua në Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe liderja e dytë me origjinë afrikano-amerikane që drejton shtëpinë e bardhë. Ajo ka gjithashtu edhe origjinë indiane. Ende vazhdojnë operacionet e kërkimit për 6 personat që mendohen se janë ende brenda jahtit që u mbyt në Sicili. Në jahti ishte miliarderi Mike Lynch që po festonte fitoren në një gjyq për mashtrim së bashku me avokatët dhe dëshmitarët e mbrojtjes. Gjorg Astra është bërë mikpritëse e koncertit të radhës të ansamblit kombëtar të këngëve dhe valleve popullore i quajtur Folk on Tour. Folk on Tour, koncerti shëtitës i ansamblit kombëtar të këngëve dhe valleve popullore, është ndalur në Gjirokastër me një kombinim motivesh të këngëve dhe valleve nga i gjithë vendi. Dinamika e eventit krijoi një atmosferë të veçantë dhe festive në zonën muzeale të qytetit. Koreografia dhe motivet e kostumeve të roqën më së shumti vëmendje. Gjirokastra është një mikpritëse shumë e mirë e kulturës e traditës, absolutisht jo vetëm për turistët e huaj, por mbi të gjitha edhe për vendasit, qytetarët e Gjirokastrës, është një kënaqësi e veçantë. Këtu ndjejmë vërtet ato aromën e traditës, aromën e kulturës, aromën e mikpritjes, dhe jo më kot shumë evente si festivali i Gjirokastrës, se jo organizohen në mënyrën më perfekte këtu në Gjirokastër, por ne është gjithmonë një kënaqësi. Ky qytet i gurtë mban me vete shumë emocion, shumë gjëra karakteristike dhe ne ndihemi si në shtëpinë tonë për të performuar sa më mirë, aq më shumë që ka dhe shumë turistë të cilët i pëlqen shumë folklori, edhe ndihemi shumë mirë që mundohemi sa do pak si a
tregojmë këtë folklor. Eventet me natyrë, folkun dhe traditën kanë qenë të shumta këtë verë, pasi kanë qenë edhe performancat më të pëlqyera nga vizitorët. Pritet që të paktën 5 evente të ngjashme të sillen në zonën muzeale përgjatë kohës së mbetur të sezonit të lartë. Aktivitetet e shumta do të vazhdojnë përgjatë gjithë gushtit me surpriza të shumta për të gjithë ju. Gjithashtu edhe shtatori ju pret me surpriza gjithashtu. Element të folkut të tillë si kostumografia, eksperiencat e qëndisjes, isopolifonia, kanë përfshirë qindra vizitorë këtë verë, të cilët kanë mësuar të mbajnë ISO mbi kaldrëm, të qëndisin apo gdendin një kujtim, ose të vishen si vendas. UEFA i ka habitur të gjithë me vendimin për të lejuar një kompani britanike të basteve që të jetë sponsor e Champions League. Në disa vende, reklamimi basteve është ndaluar dhe kjo industri është akuzuar për fiksim të ndeshjeve. Ndjekim tani një blok lajmësh nga sport. Për këtë edicion informativ, faleminderit për vëmendjen. Bashkëmiropafshim.